Yo ni chica, Nietzsche no puto, no clas. En gran sucia por ver matemático, zit doim lidien. Saben kach para allí. Así con chica. Jo, nuk është një pëqe ime, jo. Nuk është një pëqe atë kërë. Nuk di një pëqe të në këtëre. Të thash një herë, jo, nuk është aje. Nuk ngullet mendit tyë. Kje nga trume në një tjetër, për i. Më falë, e kuptoha për një qënë të në të. Se dhja, në kërë të plakës. Oh, shiko këture. E, tëre. Qysho kërë, të thash tre unë, me dore, të bërë dhe me gishtë. 2 plus 1 bëjnë 3 re, jo okej. Okay. Të dhjefësha më susën dhjefësha. Ike, ike, mësoj dhe në këtenë. Të më qëna...